Puna për fillimin e hartimit të kodit civil në Kosovë tashmë ka nisur. E për kodifikimin e së drejtës civile në Kosovë model do të merë Gjermania. Ministria e drejtësis Lurata Hoxha tha se hartimi i këti kodi është prioritet. Sot në Kosovë ekziston një realitet ligjor kompleks dhe shpeshherë dhe problematik përsa i përket zbatimit dhe interpretimit. Legislacioni reflekton kombinim të sistemeve të ndryshme ligjore, ndaj edhe një mungese të një strukture homogene. Hoxha tha se vendimi që të ndiqet modeli Gjerman është vjedhoj në qasjen ligjore, metodologjin dhe besimin që modeli Gjerman i përshtatet më së miri nevojave të Kosovës. Duke ndjekur këtë model, besojmë se do të sigurojmë për përshmëri me standardet dhe praktikat më të mira evropiane. Dhe pavarësisht këtij vendimi, Ministria e Drejtësisë do të sigurohet se ky model do të përdoret si referencë, mirë po përmbajtja e tij do të përshtatet me kornizën ligjore, institucionale dhe rrethana shoqërore juridike në vend. E profesori juridikut Ised Morina tregoi se kur pritet të përfundojë kodifikimi. Parashikimet tona janë deri ka fundi i vitit 2019, ta kemi një draft në cilin Ministria do të mund të procesoj në kuvendin e Republikës Kosovës. Hartimi i kodit civil të Kosovës ka njësur qysh në vitin 2015.